Aferin bir kurum aktif ve ne bir sikeni hazır. Yorum ki fazla tükene gibi tımbak ve ki zaten ki festoy son da zikir diye da çevre tak zoy erin gibi tımbak kirkir. Yufarın dere şu kazımra şikeni mafya son ve kambra bir malıştore ve do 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 yak falan dere yaşın şok temiyeci doldur son ve tu si gigam diyet bir şuki Gazmir Hasizaj dhe Selim Memushaj. Si dhe mbërsirin e koncerteve dhe organizatorin e madh të vjetrin Kushtrim Nuraj. Edhe falenderoj bashkëpunëtorit tim Bledi Abduari. Mese e keni parë edhe vetë. Ne kemi zgjedhur muzikante që si që njifni të gjithë ju. Leandro Harunaj. Një dua të rëpilje për Leandro. Magjistarin i klarinetës Florian Saçma. Si dhe Julian Kuca në organ. Përsirën e gjithë jugu dhe bretreshën e këmës popullore Blerina Malili. Si dhe jemi rritur me ca këmbi dhe me ca pjesë, ne kemi mosha rana i me doja thoshja u. Me spa o taro lonja. Prijata filosh. Dhe kam një fjallë tu një që dua shumë dhe kam shumë vla. Aurel Gjaferi. Në falem deri gjithve dhe të kalemi sa më bukur sot dhe këmë promje. Edhe televizioni shqiptar i Athinës Vasil Tereziu. Aurel Gjaferi. Ate Viktor, ate Viktor. Viktor, ate të shëpada të rohë. Të të rohë besën, të nëmë motra shqipën, më mërëm atë gjithë dhe si këtë janë sotë. Në në dirë. Dhe këna i si i njëmë e ti për shana i këna të rumë e i mjurojë. Kësuar ti dhe desat dhe gjotë të vitin barë për gjithë të rumë e për familje të uja. Bërësi harmoni pasi gjithë mojë. Respekte e parende, një të ashtu të do të ndërë dhe kja të uja. Së bashkë me gjithë bedin, këna do më nëzarin tomë të mësotë. Viktor, Ateni, Rekedero, Bunari, Mido, Rekide, Bukati, Dio, Deo, Rekulosho. Parete, Diamant, parete, respekte. Ate, Nesro. Me kënaj si ju përshëndes të gjithve, ju rojtë ka nëmi mbrëme sa më të bukur sonde në muzikën tonë tradicionale shqiptare. Pisa është e juja. Ate, Nesro. Oh, my God.
Άιντε μου η κουζόλπα τα ζήπολα, τζάνε τζάνε χωλά χωλά. Άιντε μου η κουζόλπα τα ζήπολα, τζάνε τζάνε χωλά χωλά. Nunca vai passar.
non se noi perdono farà.